Besoj që tashmë e keni kuptuar se këtë javë që po e lëm pas, festoj ditë lindë një prej artisteve më të kërkuara, Tajna. Se qëfar atmosfere ishte dhe kush ishin të praneshmet, qëfar i uruan këngëtarës, e ndjekim bashkë në vje materialin përgatitur nga Angel Hamite. Në vjetor ku të gjithë bëjmë bilancet, Tajna feston. Përmbyllja e një tjetër vitit të suksesshëm në karrierë vjen bashkë me ditëlindjen, prandaj arsyet për fest artistja nuk i ka një, por disa. Të martën, Tajna shënoi ditëlindjen e cila mund të thuhet se ishte jubilare. Perek shekulli apo 25 pranvera umbushën. Në pranitë e një rrethit të ngushtë të miqve dhe bashkëpunëtorve, artistja e shënoi këtë ditë në një nga hotelet e kryeqytetit. Festa ishte menduar deri në detaje, me një dekor të bukur. Teksa ishte bërë ora kur ahengu duhet të niste, si zakonisht ndër shqiptar, është ndëherët. Në 18:00 në sallë po bëheshin përgatitjet e fundit. Rreth 20 minuta pas orës 18:00, vajza e ditëlindjes erdhi. Luku glamuroz, tamam për ditë të veçantë, skompletohet patakat. Festa nisi, mysafirët erdhën, e zonja shtëpisi kushtoi kohë se cilit prej tyre në tavolina. Urimet vazhdonin edhe virtualisht, prandaj telefoni qej pashmangshëm. Tajnën e ndalëm pak në fillim, ky vit për të solli një mësim të madh. Viti 2021 u konë viti mas fidus, në anën time personale, po u konë vite që më kam su mas shumë të që më kam su na i vetë na i herë një dhe në temë, që më ka pjek mas shumë të edhe jëmë shumë falenderu se që ka ndodhë, që shka ndodhë edhe jëmë shumë entuziaste për vitin tjetër, se me këtë vetë di në temë tre, besoj që viti e ardhë që më kam ukonë të për i mirë. E dhurata ma e mirë që mund me ma bu dikosh është me ma bleni bilet për me shku dika më këtu, se kam qef shumë udhëtimet. Për ndryshe, nuk është që e kësha cek në i dhurat me veçantu se krejt dhuratat jënë të mira, edhe këtë njerës që mi kanë dhuru ato dhurata jënë shumë të mira edhe jënë shumë falenderu se për ta. Në mesin e tëftuarve ishte Grimeri Arber Bytyqi. Për ditën e saj, këngëtarja duket se kishte pasur më dyshje, saj përket se si duhej dukur. Për që di është një prej personave ma të thjeshtë që nuk qatë zakonisht kajte, po sot e kishte pak se sens humorit se pak janë ndryshova grimin e nuk mësu se gjithë po në mësu në një stil të njëjtë, po me Tajnën për që si është shumë kasi me punu. Për fatë që e kom shu që shumë të mirë është edhe individ shumë i mirë. Njëri me kulturë, edukat, lartë edhe shumë me thjeshtë. Edhe ka shpirtin për të gjitha shumë të mirë. Rina, një prej mikeshave më të ngushta, për 2022-ën ka vetëm një kërkesë që lidhet me dëshiren e Tajnës. Dhe pas për asyrës që Tajna është majtojnë flame, këta e kom cekë gjithmonë, jemi si dy binatë që nuk ndohemi, normalisht që jam pjesë e këti udhëtimi, po është një problem këtë të themë, që unë ju kësha drejtu presidentes Kosovës, Josa Osmani, me na marë për asyrës këtë kërkesë, për shkak se Kosova dihet me kufizimet që i ka, me na mundësu me shku në Bali. Kështu që me Vjosën edhe me këtë juve, du mi mu bu bashkë për me na dërgu në Bali. Për dizajnerën Donika Loci, bashkëpunëtore ngushtë artistës, puna me të s'është e vështirë. Tash është veç o kriju besimi, kështu që atë që propozohet jena gjithmonë d'akord dyat, ka njëherë mendoj që është besim është sëmë shelë, që e kena fitu në dërë vite, normal, kuptohet. Atmosfera mbajt në nivel me muzikë, fillimisht nga DJ e më pas me interpretimet live të Burakut dhe grupit të ti. Kur u duk se u përmbyllën ardhjet nga mysafirët e ftuar, bum! Befasia mbrëmjes Fifi. Dy artistët e vullosën se i kanë lënë anash për plasjet e dikurshme, me sputjeve për qafimeve, Tajna pati një kërkesë. A ke më ratë në kërkesë? A ke më ratë në kërkesë?
Për disa minuta, Fifi qëndroi më veçuar nga festa në ambientet e terasës përpara se të kthehej brenda e të ofronte super performanca të hiteve të saj në pjesën e dytë të ahengut ku të ftuarit shijuan atmosferën pasi kletin e kamerave. Man, te, shtar, gjar, Tajna! Yes, who's back? Urime, urime! Ora 20. Momenti për premierën e videoklipit më të ri të reperës, dhuratë e saj për fansat me rastin e dikindjes. Energjia nga të pranishmi duket se i dha këmbën e mbarë për sukses të këtij projekti. Eventi vazhdoi edhe për disa orë. Fifi në mikrofon e të tjerë emrat e njohur përfshirë Labinot Tahirin i dha mbrëmjes shijen e një nate të paharrueshme. Tajnës edhe 100 me urimin që 2022-ta të jetë edhe më shpërthyes me albumin që po vjen, s'ka si të ndodhë ndryshe.